pasi ka ndjekur në lajme shembje në urës në Gjenova. Familjarët e dy të rinjve shqiptar, që humbën jetën në këtë tragedi, me shpresën se s'do t'ishin prekur, s'kan rreshtur së telefonuari në celularin e Marius Djerës dhe Admir Bokrinës. Report televizion është ndalur në Shijak dhe Shkodër, ku të afërmit e dy të rinjve kanë hapur dyert e mortit dhe presin e përcjellin ngushëllime. Në një intervistë për Report televizion, kushoriri i parë i mamës së Marius Djerit shprehet se ceremonia mortore do të kryhet në Itali dhe ata deri mbrëm vonë kanë pritur me shpresën se Mariusi do të ishte gjallë. Kishim orë që nuk u lidhëm me çun. Pastaj nga ora vonat natës kemi marrë vesh që Mariusi ka ndruar jetën. Po ashtu Markus qaron se Mariusi ka qenë në Shqipëri deri 3 ditë më parë për t'u larguar pastaj së bashku me familjen. Tani janë kthyer me një dasëm dhe Mariusi ka 3 ditë që është larguar nga Shqipëria. Në datën 10 gusht është larguar nga Shqipëria bashkë me tjetrin. Ndërsa vajza gjajës tem, Valdetja, mama Mariusit, është larguar 5 ditë më parë. Ku do të bëhet ceremonia mortore, këtu apo në Itali? Në Itali. Ndërsa këto janë pamjen nga fshati Oblik, ku të afërmit e Admirit sqarojnë se prej më shumë se 2 dekadash ai jetonte në Itali. Fajt me shpresa se shoha nuk ka nuk, nuk ashtë jetë. Po të ira telefonit, nuk përgjithë, të ira. Mërë me vështë, të i ka nuk të shku në punë. Sa vite ka pasën? E rrëth 20 vjetë. Ka jetu me familje? Me familje, me nënë, me babën, me vla. O martu para 3 vjetë. O nusën e kanë pasë të në redë. Para 3 vjetë dhe kanë pasë 3 vjetë vëjnë e martesh. Familja Bokrina ende s'ka vendosur një ditë dhe orë për ceremoninë mortore, e cila do të kryhet në Shqipëri, pasi ende s'ka mbërritur trupi pa jeti djalit të tyre. Por si humbën jetën dy të rinjtë shqiptar? I afërmi Marius Djerës sqaron se ata ishin duke shkuar në punë, ku Admiri dhe Marius i ulltoni në të njëjtin furgon. Në fakt ka ndërruar jetë dhe një shqiptar tjetër nga Shkodra. Çfarë lidhje kishte me Mariusin? Se ju na shpjeguat që kanë qenë në të njëjtin mjet? Po, ata janë miq. Punonin bashkë, janë nisë për punë, të levizin nga Gjenova për në qytet, në Rapala. 24 orë pas tragedisë të Gjenovas, ende bilanci viktimave rritet, ndërsa operacionet e kërkim shpëtimit janë të hapura me shpresën për të gjetur të mbijetuar. Ndërka që Report Televizion ka siguruar ekskluzivisht edhe pamje nga vendi i ngjarjes, ku duket mjeti në të cilë ndodheshin dy të rinjtë shqiptar që mbetën të vdekur. Në pamje duket kamion qina e bardhë, në të cilën dy të rinjt ishin duke shkuar për në punë, pa e ditur se ky do të ishte ultimi i tyre i fundit. Të dy të rinjt shqiptar janë nxjerrë të pajet nga kamion qina, e cila ishte zënë poshtë nga një masiv betoni.